Tek mbi kalimi i Panajas në Vlorë, ku raportohet për dy persona të vrarë dhe një person të plagosur. Shkojmë me Enrik Mehmetin, drejt për së drejti, në lidhje telefonike për të na përcjellë të tjera detaje. Enrik, përshëndetje, çfarë ka ndodhur me këtë ngjarje? Ngjarja e rëndësishme është shënuar që në orët e para të mëngjesit të sotëm ka ndodhur në afërsi të Panajas, shtati Panaja, i cili gjenet vetëm pak kilometra larg qytetit të Vlorës. Dy persona që kanë qenë në automjet, kanë qenë në lëvizje me esje dhe një tjetër automjet, dyshohet që është një automjet i cili është gjetur i djegur përsëri pak minuta parë në afërsi të aksit të Fierë të Belen, pra në afërsi të Levanit, ku ka pasur dy persona, dyshohet që kanë qenë dy persona dhe autorët, ndërsa përsa i përket ngjarjes, mendohet që bilanci është dy të vdekur dhe një i plagosur, ndërsa atentati i cili ka qenë mirë organizuar ka bërë që automjeti i viktimave të dalin nga rruga dhe fillimisht mendohet për një aksident. E qartë. Enrik, flasim për një ngjarje të ndodhur në orët e para të mëngjesit në një pikë të sezonit turistik. Zona është e populluar. Çfarë ka ndodhur me vendin e ngjarjes atje dhe me banorët, sigurisht me turistët? Në fakt, ajo që fakti që ka ndodhur në hyrje të qytetit të Florës, janë vetëm kalimtarët ose turistët, ata që janë tashmë që po e shikojnë skenën, ata që po hynë në Florë, pra në qytetit Florës, ose po dalin jashtë saj. Gjithë vendi i ngjarjes tashmë është i rrethuar dhe ka pasur po përpiqjen që të mbliren të gjitha kamerat e sigurisë që gjenden në afërsi të autostradës. Gjithashtu edhe dëshmitar okular, besoj, unë duhet ketë shumë. Po, më ka qenë një automjet tip Ford, i cili është goditur nga mbrapa në esje. Dhe të paktën, në momenti që ka ndodhur ngjarja, ka pasur treshëri të shumë të Kalashnikovit. Deri më tani, ka ndonjë informacion se e takon identitetit të viktimave, personit të plagosur, po ka ndonjë informacion edhe në lidhje me personat që mund të kenë shkaktuar këtë ngjarje të rëndë, me autorët? Jo, jemi ende në fazën e parë, vetëm automjeti është mund të them që është pikasur dhe për në përvjet automjetit të viktimave, pritet që të dali edhe më të pronësia e automjetit, ndoshtë edhe për pjesë e viktimave. Ndërka autorët cilët, si që ashtë pak për parë, si pas të shkëtave, mendohet që kanë qenë dy persona, janë larguar në drejtim të qytetit të Fierit. Pra, për të shpjeguar edhe njëherë, makina është gjetur e djegur, autorët janë larguar, kjo është dinamika ngjarjes? Po. Makina është gjetur në afërsi të Levanit. Në moment që ka ndodhur atentati, ndoshta kanë zgjedhur edhe vetë vendin, pasi ku ka ndodhur atentati ka qenë një mbikalim. Dhe aty ata autorët kanë bërë levimin e rrugës për të ikur në drejtim të Fierit, duke vijuar pas në drejtim të Tepelenës, ku kanë lënë edhe automjetin e tij. Edhe një pyetje të fundit, në momentin e plumbave, në momentin që janë qelluar makina ku kanë mbetur viktimat dhe një person i plagosur, ka qenë në ecje sipër, ka qenë në lëvizje? Po, ka qenë në ecje dhe autorët kanë goditur nga pas automjetin tip Ford. Paktën njoftimi i parë ka qenë për një viktim, pas për dy viktima, paktën deri tani kemi konfirmuar që janë dy viktima. Ka është paraqitur dhe një person në spital që nuk dihet ka qenë në automjet ose jo, ose ka qenë në ndonjë makinë ose pranë, ose dikush që ka pësuar tronditje psikologjike, por që për sa i përket personave objektivit, janë dy persona tashmë që janë janë plagosur fillimisht, pas kanë humbur jetën. E qartë. Mirë Enrik, ke gjithkohën e mundshme për të marrë të tjera informacione në lidhje me këtë ngjarje të rëndë të ndodhur ditën e sotme në qytetin e Vlorës. Faleminderit për lidhjen e parë direkte dhe për informacionet e përcjella.